Përshëndetje zënës të dashur. Sot së bashku me ju do të jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën e gjuhës shqipe do të zhvillojmë njësinë mësimore 17 shkurti dita pavarësisë. Plotësojmë anagramin. Le të shohim cilën fjale kemi. Është fjala vokosa. Kush mund të jetë? Këto e kemi një hartë. Cila hartë është kjo? Kjo pranzënës të dashur është Kosova. Me 17 shkurt të vitit 2008, në ora 15:39, Kuvendi Republikës së Kosovës shpalli deklaratën e pavarësisë së Kosovës. Për 120 deputetëve morën pjesë 109 deputet, ku Kuvendi i Kosovës shpalli Kosovën shtetë të pavarur, sovran dhe demokratik. Një popull karakterizohet nga flamuri, nga stema dhe nga himni. Flamuri dhe stema e Kosovës u dizajnua nga Muhammer Ibrahimi, ndërsa himnin e Kosovës e kompozoi Mendi Mengjiqi. Flamuri i Kosovës ka 6 yje të bardha si për një hartë të artë të Kosovës në një sfond të kaltër. Yjet simbolizojnë 6 grupimet kryesore etnike të Kosovës. Nxënës të dashur, gjatë kësaj njësie mësimore mësuan për 17 shkurtin. A mund të më tregoni se çfarë dite ishte kjo? Kjo ishte dita kur Kosova u shpall shteti pavarur, sovran dhe demokratik. Pra sot ne festojmë këtë fest me 17 shkurt. Pra kjo ishte gjithasaj përket kësaj njësie mësimore. Miru pafshim dhe miru takufshim për sëri bashkë.